qumshti jam nuk i helmon fëmijen, se me helmoj fëmijen tam shkive, përkthym, në shqip folsa, 5 parë as nuk i kom jep, as nuk i jepi. Unë e di çfarë qumshti përdhej. Unë i kom për mi 50 kg lop, që tash jemi për mbi 700 litra ditore. Ky miel i kom rreth 30 lop, 28, 30. Rreth një javë nuk na ka marrë qumshti në fermë. Unë jam dëmtu për 4.000 litra, se mu ka dash me fal, nuk e kom hudh, po e kom fal. I kom lodh edhe fare fisin, ky ka qenë 200-300 litra, invalid i luftës të vërtet që jam, atë invaliditet e kom marrë për lirinë e vendit. Ndërsa sot ofendime që vinë për njerëzve këtu, për vendit, ato më lëndojnë shumë. Vendin nuk në qaj. Zhag shkoj, vendin nuk në qaj. Se për që të vend, kom dhonë gjak. Kom për helmoj ma vllaune, kom nga helmoj, unë me që të shumë për helmoj fëmin tam. Jenë për mi 200.000 litra që i dërzoj unë mrena vitit në kompanin Vita. Unë i bëj rreth 100.000 euro që akollem vjetor. Unë 20-30% i kom fitim. Nuk kom qef njerëzve me augërit vendin se kur po shkojnë për rëndim, po fillojnë e po kajnë dëshi. Jem blendu shumë, po më hidhet atin edhe me qajt, se kur ta shon dikush një ushqim, se bën ti për fëmijë tu. Edhe qënë në kompani Vita, dhe ti dele më thu, po ma helmon fëmijën me qatë qumsht, po lëndona shumë po lëndona. Unë edhe koncentratin e bëj vetë, nuk blej koncentrat për Serbia. Përshëndetje miqtë e mi dashur për me Lauretës. Unë sot kam marrë në fshatin Nizhnesh të komunës së Deçanit, e këtu jam saktësisht në firmën e Taf Çekut, i cili është një grumbullues i qumshtit, edhe që kam na fol pak më shumë për procesin se çish bëhet, çish vjen qumshti prej lopës e deri shkon te pika grumbulluese. Njëjtën kohë kam na fol për vështirësitë, sfidat edhe me problemet që po hasen fermerët dhe grumbulluesit e qumshtit ditëve të sotme. Hajdini me mu të atakojmë Tafën edhe të na tregon pak më shumë për punën e tij dhe standardet në të cilat prodhohet qumshti i Kosovës. Taf, përshëndetje. Gjithashtu përshëndetje. Si, ç'është po kalon? Mirë, nuk jam keq. Duhet falenderoj jo veç në emër të medias tonë, po të gjitha mediave që s'ke hezitua dhe nuk i ke thonë jo, edhe nuk e fol veç për veti gjatë tyre kohëve, po ke fol në emër shumë fermerëve sikur ti, që merren me këtë punë dhe realisht kohëve të fundit edhe po tentojnë me një los nështë edhe me ullë poshtë punën, gjatë cilë nuk munden me arrit, po faleminderit shumë që... Unë mas pari ju falenderoj juve si media edhe gjitha media tjera, se na nuk kemi fort marak më ekspozu para mediau, por për pa dalë, për pa u prezentue, çfarë qumshti kem, çfarë punojmë, nuk e merr vesh ky popull. Edhe kështu në një farë forme kemi qenë të obligum me dalë me fol para mediau. Këtë çka kemi fol. Unë kam fol mas pari për veti, edhe për qumshtin që e prodhojmë komunja e Deçanit, të cilin e dërzojmë në vit. Andaj më konë të obligum me dalë me dëshmu, me argumente, me fakt, pej vendit ngjarjes, pej ferme, pej lap të frizit, edhe jem detyru edhe pej fëmijëve të mi, pej familjes teme, me të reguë se çfarë qumshti nga gjimsen med, kanë dalë në për opinione se kjo është qumsht me vaj palme, me qumsht pluhune, me hirë, me kudione. Edhe jem detyru mas pari pej fëmijëve të mi, mi ka dhu se jo bërbab, nuk është kjo qumsht si helmon fëmijën. A mendon ti që ka pos pak edhe ngjyrim politik, sulme politike, pse mendon që ka ndodhur kjo, që me u fut një frikë hatashme, do të thonë edhe te populli, që po helmohen fëmija prej këtij qumshti? Prandaj që kjo ka qenë arsyeja sepse na kemi dalë edhe dalim çdo herë kur të sulmohet
produkti që e prodhojmë vetë. Unë e di çfarë qumshti prodhoj. Edhe këtu jena prezant, dhe me thonë të shohim edhe lopët dhe hajde vazhdojmë edhe na prezanto pak me firmën tone. Sa krerë lopë ti? Unë kam për mi 50 krerë lopë, janë të racë Holstein, janë prodhimit të lartë, dhe se unë merrem me qumsht edhe ma kanë sugjeruar njerëz e fushës që nëse du më konë i suksesshëm në prodhim edhe në sasi edhe në cilësi, duhet me marrë racën Holstein. Edhe unë njerëz të fushës i respektoj se kanë doktoraturë, kanë shkollim adekuat edhe dinë me çfarë race mundën me mrije suksesin. Që janë edhe lopët e tua, me cila do me thonë prodhën qumsht. Rreth sa litra qumsht në ditë prodhën firma jote? Po, që tash jemi për mbi 700 litra ditore. Po, ditore. Edhe tash... Kom gjithsej të mjel, i kom rreth 30 lopë, 28, 30. Do i kom thamje, i kom shtira të reja, viqa, kështu. Në me thonë rreth 28-30 copa mjelen. Po. Sa kohë bën në tafë që ju nuk keni as ku me qumshtin, edhe është kjo kriza, për thonë kështu e fermerëve që... Me tonë drejten, pandemia ka qenë edhe na nuk kemi nalë të i punu hisë, se ushqimi është sanë si hahet për çdo ditë. Edhe na kemi punu. Qëtë krizë nuk e kemi përjetuar me tonë drejten asë njëherë. Në rreth një javë nuk na ka marrë qumshti në fermë. Unë jam dëmtu për 4.000 litra, se mu ka dasht me falë, nuk e kom hullë, po e kom falë. I kom lodhë edhe fare fisin, ju që ka qenë 200-300 litra, po në vike gjuna me gjujt njerësin edhe mundin tamë. Vjen një ku që edhe s'ki ku e folë, për shkak se u bo shumë, po folin gjithë fermerët edhe ju jeni të punu do me thonë me humbje. Jo, unë këtë të regoj drejt, unë kam për 3.000 euro që lej ushqimet koncentrume për lopë të mija. Edhe krejt u që regulum, komplet u që regulum, ushqimin e koncentrum me kost të blijet, mes mja u qitë love, tu që regulohen, se lopa e ka një farë programi. Kur me i gjujt ushqim, pare, knejs, gjujt tomel, gjujt ushqim. Edhe kem shumë në krizë, me pa ndohë që kja 2 javë, 3 javë, që kja puna ishtë dash me mbyll lopën, me mbyll fermën. Edhe e di që shumë fermerë po detyrohen do me thonë me i mbyll në shtatë firmat të tyre se edhe qumshti është zbritë me thonë. Edhe çmimi i qumshtit është bo shumë i ojtë. A mënesh me më tregu pak edhe për këtë problematikë që me sa kom informata une, qumshti na ka zbrit neve për shkak të arsye se kompania Vita, ku e dërzojmë atomin, ka shumë tomël stok atje. Edhe është detyru me na ullë neve çmimin që na me marrë drejtime tjera, mes me qu veç të Vita. Po kem kontaktu me kompani plot tjera, nuk e marrin, është kompania Vita, po arsitu se unë kam shumë stok, çmimi në treg, qumshti në treg nuk u kam shitet, se për shkak që në po publike këto hinë tomël pe Serbije, pe Slovenije, pe Macedonie, edhe detyrue me na ndërprej qumshtin neve krejt mes me na marrë. Ti tofë edhe Qavlin Mucik edhe shumë respekt dhe nderime dhe me thonë për ty je edhe invalid i luftës edhe qysh është ti kur dëgjën terme qumshti Serbisë, gjona tilla, ose mi jop ndoshta përparësi qumshtit të vendeve tjera, qoftë edhe Serbisë, që ka bërë krime të hatashme në Kosovë? Nuk ndihem mirë, me të thonë drejtë nuk ndihem mirë. Unë invalid i luftës është të vërtet që jam, po atë invaliditet e kom marrë për lirinë e vendit. Ndërsa sot ofendime që vinë për njerëzve këtu, për vendit, ato më lëndojnë shumë. Lëndojnë shumë se po ma shanë ose po ma ofendon qumshtin që e prodhoj une, me familjet e me. Kjo po më mundon mas shumë. Unë e di çfarë qumshti prodhoj. Ndërkohë që po besoj edhe ti si shumë të tjerë ke pas mundësinë që ndoshta për një jetë më të mirë me shku edhe në mërgjem me kriju një jetë më të mirë për veten, po
asnjëherë nuk e dosh, Jo, me jo, kontribut. në asnjë mënyrë, unë jam konë në gjendje me dhonë edhe jetën për lirinë e vendit tonë. Edhe shumë në fermë me ardhë, me më detyru, me më largu për i tujt, në ata detyruar më shumë bjesh, po vendin nuk e nëshej kur. Vendin nuk e nëshej. Zhag shkoj, vendin nuk e nëshej. Se për që të vanë, kom dhonë gjak. Edhe jam në punë teme, ka punoj, se kur pi rej këtë tema dhe po ngritin edhe emocionet atin, po nuk e nëshej vendin për në asë një shmim, heq. Veç dekën mundën me marrë me më qitë jashtë tujt. Për gjallë nuk dalë për vendit tamë. Edhe mu me emocionove shumë që dhe pi firmës nështë ta mujnë me më qitë, po shkoj mbjeshke dhe nuk e qenë. Nëse ka që si tendenca, se po dokën këto tendenca që ashtu. Po dokën që ashtu se po dhërë në menalën as në narë, as në fermë. Unë jem konë në punë në Prishtinë, dhe në 2011 kom punu dhe kom studiu atje. Kanë largu për i pune, kom punu, kom shërby në ushtri, në shtab përgjithshëm të trupa mbrojtësit Kosovës. Kur ka qenë transformimi, më kanë larguar. Edhe nuk kom bozhurëm, e kom marrë zarfin me keqardit njoftojmë, nuk je pjesë e fortë sigurisë, drejt ankese nuk ki, edhe nuk t'japim arsye pse nuk jenë. Ajo ka qenë marrëveshje e bashkisë ndërkombëtare me shtabin e përgjithshëm, edhe na kemë respektuar shtabin e përgjithshëm, edhe kom marrë në shtëpi. Vitin 2013-14 kemë fillu me marrë me lopë. Edhe këtu do më thonë po i shohim, edhe kamera mundet me i fokusu besoj, që ti në vitin 2013 e ke fillu biznesin me lopë. Ama po më duket tipër interesante dhe tipër çuditëse çysh kanë hek domethënë prej punës, po përkundër që ti si e prek hiç, kjo ardhë dhe prapë e ke gjetë një mënyrë me kontribu në vendin tënd edhe mos me lëshu në asnjë mënyrë. Edhe për këtë arsye është shumë e trishtë dhe shumë e dhëmshme njerëzit sikur ti me çdo kusht me i mundu pi thënë kështu kushtimisht me i mbyt edhe me ja mbyt ndoshta punën edhe mundin edhe krejt këto që e bëni. Kështu që tash si tash edhe ma herët, plagët i kom marrë për liri. Liria o më rrinë. Në ushtri kom shërby për marrë dhejt e ushtria. Në trupat mbrojtëse kom shërby me këtë qëllim. Pa paga, me paga të vogla, me vështirësi me këtë. Ka qenë dëshira shumë e madhe. Edhe e kemi më rri edhe atë qëllim. Edhe e kanë pa të rëndësishme si une nuk bën më konë më. Aty në arsye këtë tjera, rrethana tjera, edhe ajo pilog është mbyllë. Tash, unë jem ardhur të punu në fermë këtu, të prodhuet qumsht për fëmijët mi edhe për popull të emin. Tash edhe këtu po më pengojnë, kjo nuk është e pranueshme, nuk është e pranueshme. Nuk është as të, si thojnë fjalur popullore, as të robi, as të zoti, nuk është e pranueshme që kjo. Me ta shajt bukën që e prodhon. Konë për helmej ma vlaune, konë nga helmej, unë me që të shumë për helmej thmin tamë. Del, tëli farë s'po mu shprejna, që s'po shprejna ta, tëli farë njeri, del e të ofendon, edhe thët po ma helmoj, për helmoni thmin, ose për helmoni lumin, ose ku diun, ku i gjojnë ato fjalla, shka thojna. Na shqiptarët e kem pak, për thëmë kështu, gjuhën e kem këgja të fleshtë dhe shujmë ka njëherë dhe firme të papërshtatshme. Këtë në rregull, çdo shtet do me thot duhet me bo kontrolla në ashta mënyra se qysh kanë shku inspektoriatit e vita nuk u konë ma e duhura, po gjithsesi nuk dohet nështë me mbjell urrejtje dhe me mbjell nështë mendimet e populli, që shpëthu dhe ti që po na helmoni e kjo do me thonë. Për shkak se secili prej njëve është përdoru si vitës, edhe nëse kishem puna të helmimi, na ishëm helmu edhe kishëm vdek më. Problemet që i kanë kompania me AU-vin, ose me Ministrinë i Bujqësisë, neve fermerëve nuk na interesojnë ato asnjë vit. Neve fermerëve na interesojnë vita me na marrë qumshtin, edhe na intereson qumshtin që se bojmë në bazë kriterëve për vitën. Une vita para se me marrë qumshtin tonë, e këshyrë temperaturën në lap të frezë. 2. E këshyrë alkohol testin ja matë. Artomri i prisht, asë është i prisht. 2. 3. E matë i ndyrën. 4. E këshyrë bakterjet. Sa bakterje ka. Edhe gjitha këto elemente
para se me marrë qumshtin, i bën te laptoprizi, i merr mostrat me veti, mostrat ja bën a kanë lopt antibiotik a nuk kanë. Nëse lopt kanë antibiotik, komplet ai qumsht mund të kthehet për mrapën edhe marr ndëshkim. Unë personalisht jam ndëshku 2 herë pej si jam këtë firmë. Pej kompanisë Vita. 2 herë, një herë jam dëmtu 2.000 euro, një herë 1.000 euro. Ai vjen me kamion edhe merr qumshtin. Edhe çat qumsht e përzin me qumsht tjetër. Edhe detyrohet ai pa gjujt në kazanat vet atje, detyrohet me ia bë analizat. Kur dalin analizat se ka mostrat për meje, dalin se unë i kam përdor një vakcinë me antibiotik të lopa, që u konë smut. Edhe më thirr në telefon, thot Tom Lyet dal me antibiotik, hajde mere, bën një qka dush, derdha a qoku dush. Edhe unë detyrona me shku mi marrë qumshtin tam, edhe me pagu dënimin e krejt kamionit si ka qenë Tomli i krejt fermerëve tjerë. Që kjo ke masa ndeshkuse. Tash, ty pas parasysh, si jem dënu 2 herë, ty pas parasysh 5 elemente që ti përmenda, qumshtit. Edhe unë të që nuk po munda më nejt dur kryq për pa dalë me mbrojt qumshtin tam, që e dëzoj të Vita. Nina i obligum moralisht me dalë me mbrojt prodhimin tam, që e bëjnë 100%. Pun tjera që i bën AUV, shkon në fabrik, ose fabrika si qënë në për ETC, atë ku i shet qumshtin, ato nuk më përkasin mu. Unë nuk punoj as në inspektorat, as në AUV, as në ministri, as në polici. Unë punoj e prodhoj qumshtin edhe di çfarë qumshti prodhoj edhe di ku ja dërgoj ka tomën. Janë përmi 200.000 litra që i dërzoj unë mbrana vitit në kompaninë Vita. Janë përmi 2 milion litra komunës Deçanit se i qojnë në kompaninë Vita. Neve Vita na ka disciplinu për mi bo qëto vlera, si pas standardeve. Tash na dënohem me qu i ndyrën në 4.2, na ullë çmimin, me dalë përmi 80.000 bakterje, na ullë çmimi. Plus nuk përfitojmë 7 cent Ministrisë Bujqësisë. Nuk subvencionohem. Na jemi detyruar me emrrinje standardin që ka paraqit Vita te na edhe Ministria Bujqësisë për subvencion. Andaj na shpenzojmë edhe higjen, edhe ushqime për mi mri ke standard. Prandaj i pas parasysh të në këtë rrethana, unë po detyrona me dalë me gjetë format ndryshme, me mbrojt edhe me kallëzu veç realitetin, veç vërtetën. Edhe çeti edhe nuk po besoj njerëzit. Faleminderit që ndove do me thonë me ne këtu se ka shumë njerëz që nuk i dinë edhe fakti që tregove që ju si fermer ndëshkuni, qoftë edhe nëse është yndyra e qumshtit 4.2, tregon që gjitha standardet nuk ndëshkohen, po na ullet çmimi. Edhe ju ullet çmimi, do me thonë. Po nëse janë me antibiotike këto tjera gjona, ju edhe ndëshkuni. Po. Unë personalisht jam dënu 2 herë. 2 herë jam dënuar prej kompanisë Vita për shkak se i kom prish 2 herë ka 10.000 litra qumsht. Jo të mijat kanë qenë 600 litra, po në kamion që e kanë marrë fermerëve tjerë, mostrat që i ka marrë, ja ka bo analizën në kompani atje, edhe më kanë dalë, kanë rezultu si qaj qumsht ka qenë pej meje. Edhe jem ndëshku. A mundemi me pa dhe vendin se ku dorëzohet do me thonë qumshti edhe këto janë edhe lopët e tua, të cilat sa që qumshti nuk po kam as ku me quse për shkak se edhe nëse u rregullu problemi që ka pas Vita, ata po thojnë që kanë stok edhe ti haloj i të detyru me punu me humbje. Unë po ta qef pak me tregue edhe që shkom me mri dete që ky sukses. Se unë thash punoj ngusht me profesor doktor Fatos Krasniqin, i cili ka qenë fermën time disa herë. Kom punu ngusht me profesor doktor Behlul Behlulin, i cili ka qenë në fermën time disa herë. Me Behlulin kom diskutu për shëndetin e love edhe për
pastatin ose për bakterjet në fermë edhe në qumsht. Me këshillat e tine, me këshillat e Belulit, unë kom arrit me e largue bakterjen nga qumshti edhe me rrit shëndetin e ljopa. Ndërsa për cilësi edhe për sasi kom marrë edhe për ushqime, kom marrë këshilla për profesor doktor Fatos Krasnicit, i cili është teknolog i ushqimit kafshëve. Edhe unë këshillat e shkencë i përfilin të në format, se shkenca nuk len me dështu, as nuk len me hup. Po, qëto ofendimet dhe qëto sulmet që përna vinë për jashtë, këtu nuk po di asë që me i përballë, veç e kom gjithë apet këtë formë, më koni sinqert me juve, me fëmijët e mi, me popullin tam, se çfarë qumshti po prodhoj une, edhe ku pi dërzoj sa qumsht. Unë e kom te argumentume, me letra, me rezultatet të analizave, me gjitha, i kom me letra që çfarë qumshti dërzoj, edhe ku e dërzoj. Tof, këtu i kemi edhe fillimet e tua që ti ja ke nis me Omer, do me thonë me firmën e lopëve, kur e ke fillu biznesin vitin 2013, apo? Që është i regjistruar këtu. Numri i krerëve në fillim të biznesit ka qenë 3 lopë qumshtore. Është e vërtet se kem fillu me 3 lopë, kom pas edhe ma përpara, po i pas parasysh se ka qenë kriter vitet më hershme, 2010, 12, 13, 15, ka qenë mi pas 10 krerë lopë qumshtore, për më pas mundësi me aplikue për grande në Ministrinë e Bujqësisë. Edhe ne kem po këtë rrethona, edhe kom arrit mi bo 10 krerë lopë në ku jetojnë në shtëpi atje. E kom pas një firmë, një mini firmë, i kom pas 10 krerë lopë. Edhe kom dërzu letrat, mi kemi bo projektin, biznes planin, i kemi dërzu në Ministrinë e Bujqësisë, që ka rezultu në 2016, unë e kom marrë grant për Ministrisë e Bujqësisë në 93.000 euro. Për 93.000 euro, 60% kanë qenë mbështetje nga Ministria e Bujqësisë, ndërsa 20% ka qenë me vetë financim. Edhe nga 3 lopë, tani që e ke bo numrin 10, sot i ki rreth 50 lopë qumshtore, që shi kujton fillimet e tua, kanë qenë letat, kanë qenë vështira, që më nësh me na përfshia. Ke mendu që sot, do me thonë, kime qenë një prej grumbullusëve më të mëdhaj të qumshtit, sidomos në rajonin e Dugaxhinit? Nuk jem për i matë majve, për jem i mesëm ose standard, po kanë qenë vështirësi shumë noja, po unë thash gjithmonë jem orientuar vetëm ka perëndimi, ka idet bashkohore, se si më ardhë dejtë e kë, se unë kur jem nis me ditë ku jem ka shkoj. Vështirë ka qenë shumë, por ja kemi dalë. Sot edhe mandej këtë qëllimi për të ardhmen e ke pas xherimin e fermës, rritja e kapacitetit prodhues, rritja e mështirave dhe orientimin në rritjen e demave. A i ke realizu, a je rrugës me i realizu krejt qëllime që a i ke pas në shtatë? Me rritjet demav, kom fillu edhe me rritjet demav, por unë tregova edhe ma herët, unë e kom marrë këshilla prej profesorëve se njëtin hapsin, njëti objekt, njëti ushqim nuk bën edhe dema edhe qumsht. Se janë 2 fusha krejt të ndryshme. Demi kërkon ushqim ndryshe, kërkon orar ndryshe, edhe kërkon punë ndryshe. Ndërsa lopa qumshtore ka krejt disciplina që kuj përmenda ma herët, higjiena e, yndyra e, shëndeti i lopës, si është më prodhoj me gjithë e këto. Edhe qartishta me cikë që do më thonë këto fletushka që nga shpërdor nga Bashkimi Evropian, edhe kjo do të thotë që jeni sipas standardeve për gjithë ata që do më thonë e shikujnë këtë intervistë dhe kanë gjykuar ndoshta vend e pa vend. Unë me thonë drejten këtu kur jam ardhur, kur jam nisë më marrë me firmë, ka qenë misioni jemi që mi tregue kësaj rrethine, këtyre njerëzve, edhe këtu në komunën tonë, edhe jashtë komunës, që edhe këtu punohet, edhe këtu jetohet ma mirë nashta se në cilën të vend në botë. Edhe prandaj ju kam mundu më konë shembull të marrë informata, të marrë njohuri si qysh me mrije
standard mirë, që është me mri sasit madhe, edhe që është me tregu si punohet edhe jetohet edhe në vend tonën. Secili prej neve që nashta për shumë arsye nuk ka vendus me braktisë Kosovën është prej atë dhe dashurisë e krejt kjo, pa ka pos në moment që t'ka orë të hunda, pe thëmë kështu, këto sfidat, këto gjana që mundohet qoftë edhe shteti Kosovës nashta me i bo kundër josh, atë ka orë të hunda nëjherë që me thonë po du me lanë krejt, po du me i shit krejt lopë të krejt firmen, që më shku me një Une, prej 2016-ës, kur e kom ndërtu firmen, e kom regjistru firmen si biznes. Edhe unë jem tatim pagus i rregullt në shtetin tam. Prej 2016-ës deri në 2026-ën, unë i kom 0 tatim shtetit tam, se i paguj për çdo muj ato që kam bindë. Dikon rreth 6.000 euro, unë i paguj tatim shtetit mrena vitit. Edhe t'i pas parasysh gjitha këtë rrethana. Unë nuk, thash edhe ma jetë, kam ditë si nën stop e kam ditë ku jem ka du më shkue. Edhe jem nis drejt, gjithmonë jem nis drejt. I kom pagu taksat shtetit tam, kom marrë sasi, punoj në vend temin, nuk kom gjetë kur një herë më lef ose form për më ndëshku. Po në këtë prodhim të nalt, qumshtit, nëse dikush mu nuk ma mërë tomlin, atër unë detyrona, se në biznes thashin, për 2016 jem biznes, detyrona me ik, me më ndërprej punën, me shrit lopt, edhe më marrë mirëna me punë tjera, përderisa nuk ka shritje. Edhe fakti që që the edhe me bo me të ndërprej puna dhe ti mos me pas ku me dorëzu qumshtit, ti as nuk mundesh tatimi do me thonë ly pagu. Se ti, unë i kuptoj shumë mirë këtë pjesën e biznesit edhe gjaja cila ja u vështirëson shumë. Edhe a kishe mujt me dhoni një mesazh nështë për gjitha ata qoftë edhe nuk e di se i keni këto, po nështë edhe për pikat grumbulluse të tjera ose dikush me ta marrë qumshtin? Që shkon kjo procedurë, kërkoj falje që nuk jo për të... Thash edhe ma heret, unë kam qenë në kompaninë Vita disa herë. Kam qenë edhe me holandez, edhe me gjerman, edhe me... Jo une, për shumë firmerë kësaj une. Në kanë majtë trajnime në kompaninë Vita. Edhe në kanë thonë si kjo kompani, Vita. Ju jeni njerëz me fat që e keni kompaninë Vita në region, jo veç në Dugazin ose në Kosovë, po jeni me fat që e keni këtë kompani kaq të moderne ose kaq të mirë, ose kaq të fuqishme. Edhe na, tu ju nis për atë herëshit, si kom nis me dërzu tomëllën në kompaninë Vita, unë gjithmonë veç kom këshyrë sa më shumë me prodhu qumsht, me dërzu atje se kom ditë si Vita ma merë tomëllin. Ata të holandez, të gjermant, edhe të Shqipnis kanë qenë, na thëshin se toka pjellore në rrafshin e Dugazinit i bën të gjitha ushqimet me drithna, me baroja, me gjitha ushqimet i bën për me artë një rezultat i mirë i qumshtit. Se natyra ka falë, bjeshken edhe tokën rrafsh Dugazinit, natyra ka falë. Edhe prandaj theke, ju jeni me fat që e keni këtë kompani, edhe këtë tokë, edhe këtë ushqim që e prodhoni këtë qumsht. Nderuam pishojmë edhe rrotobajt këto, edhe a mundesh më tregu pak të pjesa se sa do me thonë shpenzojnë veç ushqim në ditë lopçej. Unë e kom bua dhe publike dhe kom thonë unë i bëj rreth 100.000 euro qarkullim vjetor. Prej 100.000 euro qarkullim, ose mbi 100.000 euro qarkullim, unë 20-30% i kom fitim. Prej atyne tjera, pjesa tjetër, do të 70%. Krej shkojnë shpenzime. Tash, kjo po kuptohet. Nëse bua 100.000 euro qarkullim, 70.000 euro unë bëj shpenzime me drithna, me ushqime, rrotballajra, me veterinar, me derivatet naftes, me të gjitha peripetit që i kemi na. Ajo, e kom fjallën tash si se ndodhi kjo kriza dhe kjo
A mundeni me arrit nështë të paktën edhe prej shpenzimeve, a mendon që keni me dollë qoftë edhe minus nëse vazhdon kjo sogë, pe thëmë kështu? Të thëmë drejten, sinqert të thëmë, pej si ka fillu pandemia. E kënejna na bukur kujdeshëm kemi hec, edhe bukur si na kanë rritë shpenzimet, shumë na kanë rritë shpenzimet të investu në firmë. Dhe të fitimi ka qenë maj vogël. Tash flas edhe për veti, po edhe për nivelin e fermerëve në këtë rrethënie. Tash na prezanton pak edhe me pjesën ku qysh mjelen lopët dhe qysh bëhet qumshti, po derisa me të pyete kjo pjesa e shpenzimeve dhe gjitha këtu, se zakonisht edhe unë kur kam bëj intervista me fermer, ata kanë tregu për shembull so fiton, aja vlen me u merr me këtë punë, po dikujt ju ka ndodhur shumë, dikujt ju ka ndodhur pak. Po a mundesh me tregu ti se ç'është është një ditë e fermerit? Unë e di që shumica prej juve duhet me kon prezant ton kohën, edhe duhet me i thëm kështu, as me bë pushime, as me pos në shtani kut, mirë fillt me familje. Edhe ato fitimet që dikush mendon ky fiton 30.000 euro në vet, edhe po bëhet qirak, thëm kështu. Tregona pak edhe për sfidat që ju hekni shumë dhe i të arreni dhe i të fitimi. Edhe shpesh detyroni me punu edhe me humbje. Unë me të thonë drejtën, nuk kom qef me që mesazh në vend temin që kjo është e mundimshme, është e lëshme, ose ka sfida. Se thash, këtu lehtësia më e madhe është jenë në shtëpi tonë, në tokë tonë, në dhjet tonën, shqip fol, në familje tonën. Edhe që kjo është më e lehta. Ndërsa këtu vështirësitë e punës të lopë mrena dite nuk ka më shumë se 4-5 orë, me mëngjes edhe mbrëmje. Po janë punë tjera, se më thash e kam të shndruar në biznes. Obligimet, tatimet, gjëra tjera. Të që është natyra, fusha, punimi tokave, ato janë sfida tjera. Po të ferma mrena nuk ka punë shumë, se kanë më rritë më modernizu, mjelet me sistem, ftofet me rrymë, ushqehen lopë me makinë. Hajde, nga prezenta pak edhe me to. Qa po du me cek edhe me përmend kështu faktin që po treguesh shumë realist edhe me kom tokë. Që 4-5 orë nështë ta duhen punë dhe nuk po dëm ja gërdit njerëzve të thëmë kështu bujqësinë edhe blegtorinë. Nuk kom qef, që i kime shumë pasion nuk kom qef me ja u gërdit njerëzve venin. Mune nuk kom qef të njësë për qëti parimit. Nuk kom qef njerëzve me ja u gërdit venin, se kur po shkojnë për rëndim, po fillojnë e po kajnë dëshë. Po thojnë me pa dit, me sa punojnë atje, ka 2-3 motor në ditje, edhe nuk mu i realizojnë asë një përshim, po bohen pishmon, po të shi po hinë në obligime atje, jashtë unë e kom vlau në vogël në Gjermani. E nuk po kom qef me ja u gërdit njerëzve, që djalin në vitë parë në fakultet. Edhe të ndihmon, është projekt i djathtë në punët e blegtorisë dhe bujqësisë. Edhe kjo është realiteti, po thëmë kështu edhe një invalidit luftës, po edhe të njëjtën kohë një blegtori që përkundër këtyre sfidave, prap nuk po dën me përcjell mesazhe të këqija, thëmë kështu. Jo, nuk guzoj për vetvetes. Nuk guzoj për vetvetes, nuk guzoj për rrugës teme që kom marrë deri këtu me pru mesazh negativ ose me humbi ose me dorëzim ose me nuk guzoj për vetvetes. Unë të thash jam në gjendje edhe zhag me shkuë, edhe me punu edhe me mrinj sukses edhe me jetu që tu në qëtë vend. Se kemi pas rrugën e vështirë. Unë na si familje sidomos e kemi pas rrugën shumë vështirë. Unë e kom pas babën edhe vllaun në burg. E kom pas edhe dhondrin në burg. E kom pas motrën plagos në 15 vjeçare në 2 komp. Kam qenë plagosën unë vetë. E kom pas vllaun e dytë plagosën. Do të komplet një familje kem qenë të, si thënë për çështjen kombëtare, kem qenë pothuajse të lëndum ose të burgosën ose të plagosën. Edhe kështu, dhe më po folish me shumë sinqeritet, nuk po rraj asë një fjallë, po lëndona të në shqipej tema të tjera. Edhe kur përnëshojnë rinia vendin, edhe kur po thojnë që ky prodhim nuk është i mirë, po t'i helmon fëmijën, po lëndona, shumë po lëndona.
Se fillimisht ti do me thonë prej fëmijëve tu janis ata ushqen me qumshtin cilën ti e prodhon edhe asnjë fermer nuk t'i dosht me helmu familjen e vet fillimisht e li më mandi ma gjatë, qysh po e bojnë edhe... Po në tras, unë jemi dëshmum se gjithë shka kom qef me dhonë për vendin. Se këto nuk... Edhe po du me kallëzu se edhe gjakin e kom pas të mirë. Po e kom dhonë për vendin, se nuk është mirë, nuk është letë me dhonë gjak. Po e kom dhonë për vendin edhe o më rinja jo. E kom dhonë edhe mundin për ushtrim. O më rinja jo, po im ka jepi edhe qumshtin për me jetu fëmija. I jam as pari edhe ku shkon që kësumsh. Edhe po du të mi mbrojt, unë e mbroj edhe gjakin tam, e mbroj edhe punën teme, po e mbroj edhe qumshtin tam. Po, pa diskutim edhe faleminderit që po i ndonë ashta gjitha këto me neve se disa të gjykojnë, pa e ditë në ashta kush je, prej cilës familje vjene, gjitha këto, po falem pak edhe për mërgjimin. Mërgjimi është diçka që i ka prek në mos të madhe edhe rinin shqiptare sidomos. A i kishe dhonë diçka një mesazh, a i del ma mirë me shku me provu atje, a jo, a ko vendet punës mjaftu shumë Kosovë? Shqyqër zët tash është mundësia me shku me provu, me vizitue. Unë e kom pas djalin tam në Luxemburg, në Gjermanie, në Shqipërije, në Turqije, me pa që është punohet atje, që është jetohet. Tash është mundësia, mas liberalizimit vizave, është mundësia njerëz me pa. Krejt rinis i propozoj, i sugjeroj me shku me vizitu krejt vendet e botës. Por me pa se që është punohet vend, po pesha me madhja, fuqia me madhe, parja me madhe, knasia me madhe, jeta me mirë, me madhja, bëhet në vendin tonë, në vendindjen tonë. Faleminderit shumë top. A mundesh me na prezantu edhe me këto mekanizmat cilët me këtë makinerit me cilat punoni? Qysh mielet lopa, qysh? Tash të ne jemi zhvillu gradualisht, e kem bo këtë frezë, kjo është laptofrizi i dytë, këto grumullohet qumshti, rruhet temperaturë, 3.4 e ka tash, përzijet në stop, mremen e ka mikserin, edhe atje është litra e mëngjesit, edhe qumshti pej lope, vjen me sistem, me përgypa, edhe vendoset në laptofriz. Ndërsa kur të kryet mielja, këtu i kom detergjentet, këtu është sistemi cili e lanë laptofrizin edhe gypat. Ky e detergjent që i dezinfekton gypat, për si thash ma heret përmes me pas bakterje qumshti, edhe të i marrë gjitha parasysh, bojlire mujtë në zetë, kroni këtu. Krejt kjo infrastruktur është për me e rujt bakterjen, nëse pas qumshti bakterje. Se qumshti, kur del për lope, është 100% zero bakterja. Po, bakterje që munden me ju përcjell është, do me thonë gjatë procedurës që bëhen. Qumshti në kontakt me ajrin, ose me tokën, ose me dorën, ose me enën, fillon me marrë bakterje. Sa ma pak si ka bakterje, na paguam ma shumë. Dejnë 80.000 bakterje në jenë të lijume. Po unë i kam 10.000, 15.000, kështu, nuk kam ma shumë. I përshtatë është këj standardeve dhe munduesh me i shku dhe me thonë atyre që i përmenda edhe me profesorët që të kanë tregu se qysh më kujdes, qoftë edhe për lupën, po qoftë edhe për pastërtin, dhe të shkojnë është ta në pikë. Na 2 herë në vit subvencionohem prej Ministrisë Bujqësisë me nga 7 cent në litër qumshit. Edhe kur i kem qëta standarte, kur i mërim qëta standarte me bakterje, pa antibiotik, cilësohem si ekstra klasë. Ekstra klasa i ka 0.7 cent, ndërsa klasa 1 është 4 cent, klasa 2 është 2 cent, klasa 3 është 0 cent. Na gjithmonë bojmë përpjekje me mëri ekstra klasën.
për me marë subvencionin e qumshtit. Do të na bëhet për çdo ditë një betejë për me rriti ndyrën, për me eliminu bakterien. Për arsye me marë çmimin e duhur, ose çmimin që e dëshirojmë na. Qoftë edhe të subvencioneve. Unë du me falenderu për gjitha këto që a i diskutum, po nuk mundem edhe pa ndollë të një pjesë që te ke bo një loj greve, një loj të thëmë kështu proteste, që e ke dirë dhe qumshtin në lëmë. Edhe kjo nuk ka ardhë prej dëshirës, as nuk ka ardhë pse ti prej qefit e ke matë qumshtin të në punën tonë, djersën tonë edhe ke shku atje, po ka pos shumë komente, shumë njerë që kanë thonë pe përbuz buken, pe përbuz punën. A mundësh me i thonë gjitha atyre që na ndjekin, edhe gjitha atyre që kanë gjyku, që ti këto se ke bo prej qefit, po besoj, edhe me tregu pse ke bo të gjë. Unë thash se na punojmë këtu për me rrinë qëto standarde. Edhe na, nëse nuk na shritet qumshti, na detyrohem me ndrru veprimtarinë ose me ndërprej veprimtarinë. Na i përmend edhe më herët, na i tregojmë gjitha arsyet pse bëjmë qumshtin e mirë. Edhe pse bëjmë mirë, edhe pse edhe që shpërblejmë për qumshtit mirë. Ndërsa qëto po të prekesh. Edhe kjo ka qenë që forma që e kemë gjetë na më të letën me demonstru, me derdhë disa litra qumsht në lumin që është në Ndeçan, për me tregu opinionit si na jemi në hall. Jemi në hall, që kjo ka qenë forma janë. Se kush nuk e derdhë një metën unë më lidhë mundona kokrën e grunit me marë pej toke e me gjitë në tavolinë. Jo me marë kokrën e grunit pej tavolinë me gjujtë në lumë ose aty. Ose qumshtin që e marë me vështërsi, me gjujtë në frezë, e me gjujtë përmenet madhe ku diune, që ka mendojnë njerëzit. E ajo më ka prek shumë më ka prek, po ka qenë forma cilën na kemi menue me më rritë qëllimin, me na marë kompania Tomlin edhe që i përmendëm edhe më. Është institucione shtetërore. Tofë, sfida ka sado. A vedin në gjdo lamin, gjdo biznes, sfida ka dhe njëtë, pa diskutim. Unë po bona nervoz, me të thonë drejtën po bona nervoz shumë kur po him këtë temë, se për një me jem lëndu shumë. Jem lëndu shumë, po më hidhet atin edhe me qajt, se kur ta shon dikush një ushqim, se bën ti për fëmijë tu. Edhe qënë në kompani vita, dhe ti dele më thu, po ma helmon fëmijën me qatë qumsht, po lëndohna shumë po lëndohna. Edhe kjo është nështë edhe qëllimi shumë mediave që ka ndosh me bëj intervista me juve, edhe sidomos i juni që e pom punën, e pom ambientet që shbohet, do me thonë, edhe kritë sfida që i treguve, që me i tregu edhe njerëzve që gjykujnë nështë pa ditë, që përkundër krejt sfidave që shtaj më herët, unë e zhagë shkoj edhe nuk e lo këtë punë, nuk e lo vendin temë. Për shkak se për këtë vend, për këtë liri është dirë gjakeve, është bo shumë mund, sidomos familja jote që është prejkë direkt, edhe pa diskutim që jo e përjetoni shumë aket, se so ata që si ka prejkë në shtatë drejt lufta. Unë e falenderoj shumë juve, veç që një ardë në vend punë e këtu, edhe më nxjerr disa fjalë për shpirtit që për i foli, që për mundona me të regu si është e vërtet që kjo është. Ndërsa këtu, si ju kom përgjigj edhe këtyne dashakeqve, edhe këta që ka kanë mendu ndryshe, ju kom përgjigj edhe në Prishtinë, edhe ju kom përgjigj në rrjetin social. Qumshti jam nuk i helmon fëmijën, se me helmoj fëmijën tam, tonë që menoj me helmu fëmijën e dikuj tjetër. Nuk i helmon fëmijën, qumshti jam nuk i helmon fëmijën. Edhe ati gjënjohë që ti kom përgjigj me 2 fjalë, shkive të përkthym në shqip folsa, 5 parë as nuk i kom jep, as nuk i jepi. Edhe për krejt në fund, dishta me prek pak edhe temës, se diçka që më ka prek edhe mu nuk më prekin disa komente prej shqipfolsave që nështë nuk ja kanë haberin se që shkojnë të punë të bujqisë ose direktorisë ose prej ignorancës, losin gjithë shka ose qoftë edhe ju barazujnë me armikun tunë që është Serbia.
nuk më prekin është ato komente, i kalojna krejt pak ma let, po që atë prek mas shumë ti, është kur një deputet, që është zgjedh prej votave të popullit, i qunë fermert, me terme shumë pa përshtatshme dhe që, si që andë më thonë, e kina po gjithë langaret, shumë shti servis, na i helmon fëmin, na bën këto, na bën ato. Qëfar mendimi ki për këtë pjesë që me përmbyll intervistën e sot me krejt? E di që je prek, e di që je lëndu nga është shumë a shumë se sa edhe neve që smiremi me blektori edhe me këtë punë na ka lëndu thellë. Unë apet po ju falenderoj juve, mas parë shumë, juve dhe media tjera, që jeni ardhur me po direkt për vendit në ngjarjes, se që këtë qëmështë u mundova me spjegu edhe ma heret, cilësin, sasin, lirat të qëmështit, ushqimin me çfarë prodhohet që këtë qëmështë. Unë edhe koncentratin e bëj vetë, nuk blej koncentrat për Serbia. Për miksat i marrë për Austrije, dritnat i kultivoj vetë, edhe mullinin e kom aty, e bëj koncentratin për me bo qumshtin 100% ose 1.000.000% prodhim vendor edhe të mirë, edhe të shëndetshëm. Edhe natyrë që po lëndona, kur po thojnë, si për përmenti me emrin deputet, që po thojnë po ne helmon fëmin. Se çam ofendon si më thot mu langaret ose debil ose idiot ose pish, 5 porsi le të më thot çfarë don. Po mos marshon bukën që pi prodhojone, se nuk e helmojnë fëmin tam, as fëmin ton, as fëmin e kurkujna. Si nuk jam këtu për me helmu kon, po jam për me e ndihmu edhe me ushqy shëndetshëm. Që kjo është e fundit. Si shkon qëllimi me helmu dikën, e kishë gjithë forma tjera, jo përmes shumështit edhe prej këtyre gjanave që i konsumojnë edhe fëmija tu, po edhe nasë cili, edhe si na helmu edhe jena gjallë e shnëshën. Faleminderit shumë, edhe të falenderojna prej zemrës për këtë që andove, na bo halal se të kena emocionu nga ashta pak. Halal koft. Faleminderit shumë. Edhe për gjitha ta që e ponë procesin e punës këtu, është mirë që me vendos gishtin kokë edhe mos me folë me terme të kota se fermert janë baza një shtetit.